Të dashur miq, që më ndihni dhe ju ndjek këmba këmbës. Kam një njoftim të rëndësishëm sot për ju. Nga dje, nga nesër, e në vazhdim, dhe filloj të bëj reklama. Të gjitha firmat që kanë për të reklamuar shampo, balsam, rimel, krem, këput, sandale, qërape, sapun, vaj, krip, sheqer, makarona, grosh, kështu gjëra, dhe më thënë, të më shkruajnë dhe unë do ju bëj reklam gjërave që ju keni për të shitur. Kundrejt një pagese që fillon nga 2 euro deri në 5 euro. Reklama që paguhet me 5 euro është kryevepër. Shikoni. Ato me 2 euro. Duket nga firma, domethënë, se ai që pagon 2 euro, imagjino çfarë firma është. Ai që pagon 5 euro? Nam. Nëse shaka po bëja. E pash diku në për TikTok të trendin e ri, edhe thash, ti angop në njërit. Okej, flasim, ciao!